Pasojat e tërmetit të fundën torë 2019 vazhdojnë të jenë të pranishme në qytetin bregdetar, megjithëse kanë kaluar më shumë se 3 vite nga kjo fatkeqësi natyrore. Madje, edhe kur ndërtesat e vlerësuara, si të dëmtuara dhe të pariparueshme janë shembur në mënyrë të kontrolluar, janë lënë pa hequr mbetjet. Kjo ka ndodhur në Dom, veçanërisht me institucionet arsimore në Durrës, qoftë me ato që janë rrëfshuar përpara 2 apo 3 viteve, apo edhe para disa javësh. Konkretisht, rreth 1 muaj gjysmë pas shembjes së shkollës së mesme të përgjithshme në Infrashëri, inertet vazhdojnë të qëndrojnë aty. Libra, detyra, apo edhe fatura të shpërndara kudo, por edhe dërasa apo pjesë orëndish që kanë përfunduar në gërmalla. Mos largimi i këtyre mbetjeve duket se ka krijuar një hapësirë për ata që nuk kanë mundësi ngrohje, pasi për të nxjerrë fitime nga ajo çfarë ka mbetur, duket e pamundur. Po bën se më ngroh. Ju ndihmojnë këto gjëra që të fitoni një lek? Të nuk t'japin lek, më jo. Të janë vetëm për të ngroh. Pra, si. Është një mënyrë për të ngrohur. Për të ngrohur, se ne ndjellim kanocin në për ta të shi. Ne për... Ne, dikëm ndjellim kanocin, ne, na. Është vështirë të asigurosh kështu jetesë? Po. Lodheni? Po. Sa dush? Ki një mundësi tjetër për të punuar? Ja. Së nga një mu kush? As një së nga ka një mu. As një së ka një mu. Në 24 nëntor të vitit që lam pas, kjo objekt arsimor u shem me vendim të këshillit Bashkia Durrës, si pasojë dëmeve të pësuara nga tërmeti 26 nëntorit 2019, ndërsa mbetjet inerte nuk janë hequr ende. Tërkaq, nuk ka asnjë gjurmë të nisjes së rindërtimit për këtë shkolla. Kështu, shkolla e mesme sportive Benardina Qeraxhia dhe konvikti përkatës janë në fazë projektimi, ndërsa vonesat e shënuara për rindërtimin e këtyre objekteve krijojnë jo pak vështirësi në zhvillimin e procesit mësimor në qytetin bregdetar, i cili në Durrës është i organizuar deri në 4 turna.